Dhe pra, a ka nevojë shoqëria ta di çka ka ndodhur, se tek ka ndodhur trupi si është, tek është, apo mjafton me një raport për mbledhës që janë, që është kjo, është kjo. Po, rasti ka marrë për ma sa është më dha, sa unë e menoj që duhet... Që ta ilustrojme një shambull, ta zëmë ka qenë rasti Astrid Dearit. Pra, kër është publikuar raporti, është publikuar me 4 të gjetura kryesore dhe aq, për publikun kjo ka qenë. Po, mirë, po kjo rast është kogja më specifik për arsye se personi është të vrarë në Serbi. Unë mendoj që edhe në bashkëbisedim me personat e tjerë, të cilët e kemi bashkëbiseduar këtë ngjarje, atëherë të gjithë jam dakord që hetimet, pra të gjeturat të dalin komplet, mos të ketë ndërhyri ato me tregu vetëm në mënyrë parciale, mirë po në mënyrë tërësore, se njerëzit prapë se prapë dëshirojnë të dinë se a është në zonë i gjallë, a është maltretuar, a është vrame njëherë, të ndoshta ky raport e tërësishëm, do t'i sharante dhe do t'i shunte një herë për gjithmonë dilema se çfarë ka ndodhur në përgjithësi. Mirë, po unë kisha pasur dëshirë që edhe portalet, edhe personat kompetent të mos përfitojnë në tragedi të ndikuj tjetër, sidomos pra duke i përdorur për ndrit e ti për përfitime. Dhe a mund të ketë, le të themi, elemente politike, se këtu tek ne kur bëhet laf mes Kosovës dhe Serbisë, gjithmonë pa ndërlidh politika diçka nuk mbetet. A mund të ketë unë jam frigu personalisht që mos do të ketë ndonjë ndërlidhje me rastin e Banjskut që ka ndodhur, mos do të ndvishet, ndoshta ka qenë ajo, ka qenë me një taksist, edhe ai taksisti ka qenë i arratisur, edhe thjesht në këtë në mendimet e mia ka lënë të gjithçka dhe thosha që mos po ndodh që vrojnë edhe taksisin edhe thojnë okay, këta dy kanë bashkëpunuar për me bën një rast të tillë, fatmirësisht nuk ka ndodhur një gjë e tillë, edhe pse ne e dimë se çfarë ka ndodhur në Banjsku, një sulm terrorist klasik i cili ka qenë i organizuar nga shteti serbis. Mirë, po të e pas parasysh se ne jemi ende të dobët në bashkësinë ndërkombëtare dhe fatkeqësisht ende propaganda serbe po është e fuqishme në qarqet e Bashkimit Evropian. Jo, pa ki prit për konspiracione. Po jo, shoqëria jam çështë. Shoqëria jam pse keron në familje të kanë infektu. Ja do të ketë çështë më trajtu jashtë politikës, arratisja e ti ka qenë vullnet i ti, tendenca për më largu nga Kosova për një jetë më të mirë, a i ka qenë veprim kesisht individualiti, ka provu djali të shkon në botën e jashtme, të strehohet dikon, të largohet fatkeqësisht për ta, është ndalu, fatkeqësisht edhe për atë policin, që asë nuk e ka njoft, a i kjo ato, asë kjo këto, e ka unhun bjetën të dytë, fatkeqësi për dy familjet, edhe është qështë e kesisht individuale që nuk duhet të lejohet të politizohet. Epse Serbia ka provu në fillim që të thotë se gjithë qka vjen nga Kosova është terrorizm, gjithë qka vjen nga Kosova është kundër policis. Do të shkojt bëjat në tatë në Milorat, do ditu në Bosnë, kundër pushtetit të Kosovës, një farmyrë duke i thirë në TikTok, duke i provoku e tjera, andaj s'ka posë kur farë logike që Kosova e ka dërgu ato për diçka tja. Pra letë mbetër kësë në qështje individuale. Propaganda sërbe në qoqë ndërkëmtare për dhe e zma shumë. A më të të zëmë, edhe Kosova, nëse ka dëmtimet të cilat janë jashtë normave, le themi, policore, të tregoj potës e diçka ka ndovë. Sigurisht, po, ata e ka një raport, që e kanë posë sigurisht ndërkëmtarët, tash me dalë në kundështim me këtë raport, këtu me dalimet më dhaja është fështirë. Edhe për mja këtë tonë, sepse gjithkush i rizikohet, gjithkush i frigohet dhe i druhet keqpëdrimit dhe tyre zërtare, e cila mund vje shprejhen në që se ti konstaton diçka qka realisht nuk qëndron, andaj ati e këzda një raport që sigurisht është bo publik, ati ambasadave apo institucioneve mbikëqyrëse, edhe ai raport mas të madhe duhet përputhëm me këtë raport. Kështu që nuk besoj që ka me dalë me diçka e tillë, veç edhe një gjë shkurt, nuk pajtona me jetonin që ky rast e ka preokupu opinionin më shumë se rasti i Astrid Deharit, sepse rasti i Astrid Deharit ka ndonë brenda institucionit tonë, edhe ka qenë çështje në mënyrë edhe garimit politik, edhe ai raport ka qenë se shta vetëm 4 pika, e mendoj që ky raport nuk dedikohet as 4 pika. Po fal TikTok-ut, ky rast ka marrë hov shumë atë madhë, për shkak se... Pyetja ime fundit ka të bëjë pra me atë se si është trajtuar, pasi portretizohet një rast i tillë. Dikush, po pastaj pyetën për ju, zëbrajshor, dikush Faton Ajrizin e trajton si një hero, dikush e trajton në një formë krejt tjetër. A meriton kjo çështje vëmendje më, apo duhet të përmbyllet? Jo, sa më shumë që flasëm për këtë çështje, ne bëjmë sa më shumë dëm për të armën.
sa më shumë mund të ngrejmë këtë reakcionin zinxhiror për gjërat e tjera të cilat do të mund të ndodhin. Ne tha avokati është mirë që me sot me përmbyll këtë gjë, mjekësia ligjore do ta bëjë obduksionin, do dalin me raport edhe me kaq që duhet të shuhet. Kjo është edhe më mirë për shoqërinë tonë, mirë po edhe është më mirë edhe për familjarët e vet, të cilët edhe ata kanë kaluar në ferr të vërtet këtyre muajve të fundit. Edhe tjetër çështje individuale çdo kujt. Dikush do të respektoj figurën e tij edhe 100 vite. Për ta do të kënohet edhe 100 vite, në përoda, në përndeja, dikush do të mbaj men krisisht ndryshe, dikush pozitivisht, dikush negativisht, le të jetë kjo çështje vlerësimit individual të cilit, ai siç ka thonë edhe sot ka qenë gjallë, në varrimin tim do të vije krejt klina, e krejt drenica, edhe mund ka më respektu ata njerëz që më njohin, ata njerëz që nuk më njohin, nuk kanë nevojë më respektu, dhe ashtu le të mbetet edhe të siç tha Dibroni, me sot le të mbyll kjo çështje, të japim pas shpirtit të tij. Këtë fond e ka...